kryeministresha që po vjen e ardhshme e Italis ka fillu me folje edhe për Kosovën në kontest negativ dhe lufta e Ukrajinës e ka ndru komplet hartën politike, hartën geografike, hartën e balancimit të forcave pro Kosovë edhe kundër Kosovës. Jo do mos dëshmërish, Zeka. Se perëndimi edhe Serbin po do me marr me veti. Po e shef, asë është e vërteta? Jo të e morë, jo të e morë, po unë të garantoj që e ka morë loja Vučićit, loja Vučićit është shumë e rëndë që po e banë kundër neve. Imagino në momentet ma serioze debatit që po e banë Evropa me Kosovë, Vučićit del me një deklaratë dhe thotë, Albin Kurti ka porosit armë që gjujnë në 10 kilometra. Albin Kurti zba me përdorë që ka luftë. Prit. A Vučić që mu citru banë? Aja, nëjse, te e thua te që pse unë zba në di, pse nuk banë, sepse... Po pse pe përdorë? Po, përdori, këte ja ka thodhe Frank Wisner... Se pe përdorë, pa e ty darda duk të asotu qikë kërve. Po po qënë boza dronit, boza ushtarake, po blenë armatim pitetonve. Qashtu, ajo njëri që ta donë të mire nuk shohët mu mu shaltia. Sakt. Zoti Zeka. Po, tani na. Mas poti dhe mas naivi o me mendu si Zoti Zhole me thonë, s'ka kur gjatë keqe, ka mërët keqe sa i shtetë si Serbia, po donë me të zhbonë. Exact. E ta shkaban ti e rezikon kërë ja jep një mekanizum, si asociacioni me ato 23 pika, a i gjithmon ka me posë pykë në shtetësin Kosovës. Edhe kjo s'ka kuptim, a edhe me të njoftë, bajtona me krenarit, edhe me të njoftë, me këtë Serbin nga të regon historia, që na edhe me të njoftë njërë eksplicite, nuk do të nalët në atë që e ka në uretje në vetë nacionale. Pret knena, këtho knena pak. Mu nuk jam i vetë vendosis, po i komentator politik i vetë vendosis. Qo se përmison fjallorin, qo se nuk e të rejtë fjallin, qo se nuk e të rejtë fjallin,